Atletika në Durrës aktualisht nuk është në ditët e saj më të mira, ndonë se masiviteti nuk mungon e punohet me shumë pasion si nga vetë atletët, ashtu edhe nga trajnerët. Veç kushteve stërvitore jo nga më të mirat, këtu mungon thuajse tërsisht edhe baza materiale. Aktualisht, me të UTën stërviten rreth 25 atletë, vajza dhe djem, që garojnë në disiplinat të ndryshme, si vërpimet e mesme e të gjata, në shpejtësi, distancat të shkurtra 100, 200 dhe 400 metra, kërcim se gjati, hedhje shtize, hedhje gjyle e të tjerë. Pjesa më e madhe e tyre vijnë nga shkolla e mjeshtrisë sportive në Durrës, e cila ka një traditë të shkëlqyer në këtë disiplinë sportive, nga ku kanë dalë edhe emra të njohur të atletikës shqiptare. Një prej trajnerëve të atletikës, Jurgen Qazimi, shprehet për gjendjen e atletikës dursake sot, si dhe për përfaqësimin e të UTës në aktivitetin më të afërt, që është kampionati individual dimëror i atletikës, që do të zhvillohet me dy shkurt në Tiranë. Aktiviteti më i afërt që ka atletika është kampionati dimëror individual, që është me datë dy shkurt. Me sa atlet do të përfaqësohet të UTA në këtë aktivitet? Afërsisht 25 atlet, djem dhe vajza, në disiplinat ndryshme. Me çfarë pretendime shkon të UTA në këtë aktivitet? Atëherë, me garat e ndryshme që kemi, mund të pretendojmë venet e para, ku hapet një dritë jeshile për një garë ndërkombëtare. Njëri prej atletëve tanë më cilësor, Adriatik Hoxha, mbajtës absolut i rekordit kombëtar në shtytjen e gjyles në distancën 18 metra e 90 cm, shprehet i bindur se shkon në këtë kampionat individual me objektiv të qartë, të thyje rekordin kombëtar që mbahet nga vetë ai. Unë shkoj me ekipin të UTës, dhe si sportisti i ekipit të UTës, pretendimet e mia personale dhe ekipore, meqense bëhet fjalë edhe për ekipin të UTës, unë pretendoj gjithmonë për të hyrë në rekordin kombëtar. Por këtë herë dhe me një shpresë më të madhe për të kapur në Olimpiadën Rio 2016. Kjo është një ndër objektivat e mia më madhore dhe shpresoj që do ta realizoj këtë objektiv, sepse i kam vënë vetes qëllim me disiplinën, me punën e vullnet, pavarësisht mbështetjeve të pakta që kemi nga ministria, nga institucionet sportive, pa përmendur emra këtu. Unë përsëri do ta thyrë rekordin kombëtar. Kjo është objektivi më madhor i momentit. Rezultatet e arritura në kampionatin individual dimëror të atletikës shërbejnë si bazë edhe për pjesëmarrjen në kampionatin ballkanik dimëror të atletikës që do të zhvillohet në Stamboll në mes të muajit të ardhshëm.